Si e keni parë reagimin të nivellit qendror, qeverisë së Kosovës gjatë këtyre ditëve, me që ka pasur disa ditë mungese të themi edhe të prezencës fizike të zyrtarëve shtetërorë në Deçan? Po Deçan në vërtet është brengos se situata si është menaxhuar situata, duke mos neglizhuar suksesin e menaxhimit që ka bërë pushteti lokal. Ju them të vërtetën, pushteti lokal është për çdo lavdat në këtë moment. Por pushteti qendror që pas ditën e djeshme të ketë reagimet e para dhe ato reagime verbale, jo reagime praktike, është për të dashuruar shumë çka. Ne kemi trupat të cilat i menaxhojmë situatët emergjente në rang të vendit, pra këshillin për menaxhimin e emergjencave, kemi këto këshillë ndër ministrore që merren me manifestimin e situatave të papritshme. Realisht këta trupa kanë qenë relativisht të heshtur deri në ditën e djeshme kur kanë filluar strukturat politike të vizitojnë dhe të kthehen pas vetëm të lanë fjalë boshe pas. O, si mas informatave që vinë nga tereni, flitet që një kontingent simbolik ka shku në orë të mbramjes ditën e djeshme. Edhe i parë nave esencial, nga që ka pasër edhe sërë. Exakt, exakt.